Zonja dhe zotëriu, përshëndes, po ndisht në edicion në orës 16:00, këtu në televizionin kombëtar Klan Plus. Njemi fillimisht me kryetitujt. Ilir Meta deklaroi në emisionin Opinion se kreu i SPAK ka takuar me Gonigal, por në një reagim për media, Dumani tekson se kjo është e pavërtet, a i thot se nuk ka patur asnjë arsye për të takuar dhe se nuk e ka njohur kur. Një bazë e falsifikimit të dokumenteve u zbulua në zonën e Ysperisht. Në prangaran të organizator dhe një person që do merte një certifikat për mësie false, dokumentat e falsifikuara, shiteshin deri në 5.000 euro. Interesi lart nga qytetarët për subvencionet në bujësi, deri më tani kanë aplikuar rreth 62.000 fermer. Procesi aplikimeve pran agropikave mbyllet të premten e 19 prillit. Një tjetër grua, zhvrar nga bashorti brenda pak ditësh në Kosovë, 43 vjeçaria ishte duke pirë kafe, kur është qelluar me një plumb pas koke. Ajo e kishte denoncuar më herët për dhunjare e rënë ndodhi në Pejk. Sportdashësi do të jenë këtë verë në sytë nga Parisi, në Korik do të zhvillojnë lojrat olimpike, ndërsa autoritetet vijojnë me përgatitjet. Flaka e këtyre lojrave ka nisur rrugëtimin drejt kryeqytetit francez. Vjen më gjurësish me lajmet, kreu i partisë Iliris, Ilir Meta, deklaroi në emisionin Opinion në TV Klan se kreu i SPAK, Altin Dumani, është takuar me McGonigal, por në një reagim për mediat, Altin Dumani tha se kjo është pa vërtet, ai u shpreh se nuk ka pasur asnjë arsye për të atakuar dhe se emrin e tij e ka dëgjuar nëpërmjet medjave. Kryetari i partisë Iliris, Ilir Meta, në intervistën e dhënë në emisionin Opinion, akuzoi kreun e SPAK, Altin Dumani, se është takuar me ish agentin e FBI-s, Charles McGonigal. Sipas të dhënave të mia mas takimeve edhe të Altin Dumanit me McGonigalin, amerikanin e Diramës. Është takuar Dumani me McGonigalin? Sipas të dhënave të mia, prit më tani se kam më dhënë ato dhënat e mia. Jo, patjetër. Fal. Dhe pse ka nisur në 10 tor 2019 për një çështje të mbyllur, për cilën janë dënuar njerëz e tjerë? Ka nisur sepse ishte koha që Ilir Meta nuk lejonte të pushtohej gjykata kushtetuese nga banda e Diramës. Për akuzat e bëra nga kreu i partisë së Lirisë, Klan News kërkoi informacion zyrtar në prokurinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Kreu i SPAK, Altin Dumani, mohoi akuzat e bëra publikisht në Ilir Meta. Unë nuk e kam takuar kur me Gonigal. Gjithçka është thënë në media është në vazhdim e akuzave të vazhdueshme të pa baza që bëhen për institucionin që unë drejtoj. Nuk ka pasur asnjë arsye për të takuar me Gonigal, as nuk e kam njohur kur dhe emrin ja kam dëgjuar pas publikimeve në mediat shqiptare. Meta gjatë intervistës nuk i kursej akuzat për SPAK, e u shpreh se nuk i trembet hetimi që ka prokuroria posaçme për të dhe për Monika Kryemadhin. Një bazë e falsifikimit të dokumenteve u zbulua nga policia në zonën e Ysperishtit në prangaran dy organizatorët dhe një person që do merte një certifikat pronësie false. Dokumentat e falsifikuara shiteshin deri në 5.000 euro. Një laborator i prodhimit të dokumenteve të falsifikuara u zbulua nga policia në Ysperisht në Tiranë. Në biznesin Unitrans SHPK, policia gjeti 37 vula të falsifikuara të institucioneve të ndryshme shtetërore brenda dhe jashtë Shqipërisë. Një pjesë e dokumenteve ishin të paplotësuara gati për të shitur nga falsifikatorët. Drejtoria për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare zbuloi se në këtë subjekt falsifikoheshin leje qarkullimi, libreza, deklarata notariale, dokumente shkollore, dëshmi aftësimi profesional për taksi, dëftesa pjekurie apo akte të marrjes së tokës në pronësi. Për këtë veprimtari të palishme u arrestuan bashkëpronari i firmës Qlirim Bregu, 53 vjeçë dhe 55 vjeçari Arben Rushiti, punonjës në këtë biznes. Në prangara edhe 54 vjeçari Fatos Shima, i cili u ndalua në flagrancë duke marrë një certifikat pronësie të dyshuar të falsifikuar. Për dokumentet false në varësi të rëndësisë së tyre, klientët paguanin nga 500 deri në 5.000 euro. Pas kontrolleve në ambientet e subjektit privat, u gjetën edhe 210 shishe me verë të kontrabanduara, si dhe u konstatua se ishin të punësuar persona të pasiguruar. Qlirim Bregu, bashkëpronari i firmës i cili u vu në pranga, rezulton i dënuar edhe më parë për kontraband. Në dhjetor të vitit 2018, ai u arrestua pasi tentoi që të fusë në vendin ton 8.000 litra verë kontraband.
Merë fund arratia e kraut të djath të rrumit të sukthit. Agron Bejdolli u arrestua nga policia në shtëpinë e kushëririt të tij në spital, 33 vjeçari, akuzohet për pengmarrjen e dy vëllezërve Beqiraj. Arrestohet në Durrës krau i djathtë i rrumit të sukthit Agron Bejdolli. Burimet të policisë së Durrësit bëjnë të ditur se ai është arrestuar në një banesë në spital të Durrësit. Bejdolli ishte shpallur në kërkim nga policia pasi ishte me masë siguri arrest me burg, preqje të palishme të lirisë. Në tetor të vitit 2022, vëllezërit Gentian dhe Indrit Beqiraj u morën peng në autostradën Durrës-Tiranë nga Agron Bejdolli, pas një konflikti mes tyre pranë maminasit. Burimet e policisë së Durrësit bëjnë të ditur se Agron Bejdolli po hetohet tashmë edhe për ngjarje të tjera kriminale, dhe për momentin është në fazën e personit të dyshuar. Dy vëllezërit Beqiraj u morën peng më 2 tetor të vitit 2022 në autostradën Tiranë-Durrës. Ata po udhëtonin nga Durrësi në drejtim të Tiranës, kur një automjet u ka prerë rrugën pranë mbikalimit të maminasit. Fillimisht janë konfliktuar fizikisht me 4 persona që ndodheshin në mjet, një prej tyre Agron Bejdolli që u arrestua sot. Indrit Beqiraj u mbajt peng për disa minuta dhe autorët e lëshuan pasi kishin ecur rreth 500 metra. Dy vëllezërit më pas kanë shkuar në komisariat. Ditën që Indrit Beqiraj u mor peng bashkë me të vëllan, ishin nisur të vrisin shtetasit Geron Hasan Bellion dhe dy nipat e tij për shkak të një hasmërie të vjetër. Dëshmia e vëllezërve solli një sër arrestimesh duke zbuluar një rrjet të vrasësve me pagesë. Besnik Pietri, i cili akuzohet si autori vrasjes i Ishvjerit dhe Ishkunatit, do të qëndroj në burg për jetë. Së njërë ndodhi mbrëmjen e 29 gushtit vitit 2022 në Lezhë dhe shka ka qënë konflikti që autori kishe pasur me familjarët e Ishbashortes. Gjykata e Lezhës ka dënuar me burgim të përjetshëm Besnik Pietrin. Mbrëmjen e 29 gushtit të vitit 2022 ai vrau babë birë, Ishvjerin dhe Ishkunatin, krimi ndodhur në banesën e tyre në fshatin Grykezes të Lezhës. Pierin dhe Genti Përjaku kishin pak ditë që ishin kthyer nga Italia. Ata ishin në një dark familjare ndërsa autori i priste në banesë. Sa po kanë hyrë në oborr, Pietri ka qelluar me breshëri duke lënë të vdekur babë birë, ndërsa plumbave ju shpëtuan antarët e tjerë të familjes. Shkak për këtë krim të rënd ishin për mos marveshjet me familjen e Ishbashkëshortes, me të cilën ishte ndarë para 6 vitesh. Pas ngjarjes, Besnik Pietri u largua me shpejtësi, u deshën më shumë se 3 muaj nga krimi që ai të arrestoi. Më 16 dhjetor të vitit 2022, policia e Lezhës në bashkëpunim me forcat e RNA bën të mundur pra ngosjen e 49 vjeçarit në një banesë braktisur në fshatin Kaçinar të Mirëditës. Prokuroria e Tiranës ka urdhëruar riekspertim të mjediseve të qëndrës spitalore universitare në Tereza për të analizuar sërish kaqet e rënjes së zjarrit. Mësohet se janë caktuar 3 ekspert nga prokuroria për të përcaktuar shkaqet, pasi është vlerësuar se akt ekspertimi i parë nuk është i plot. Prokuroria e Tiranës ka pyetur edhe personat që merren me pjesën teknike, të cilët kanë dhënë sqarime rreth shkaqeve të mundshme, kushteve të sigurisë apo cilësisë së pajisjeve apo mjeteve. Zjarrin urgjencën e që sot së ramë 11 shkurt dhe shkaktoj ndërprerje të punës. Ministria Koçiu bëritë ditur sa ajo do të rihapet në maj. Plasim për zhvillimet politike, ish-kryeministri Sali Berisha nuk është pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe pas kërkesës së Gazmend Bardhit për të rikthyer në grup të gjithë deputetët e përjashtuar nga Lulzim Basha. Në një reagim publik u vendi Shqipërisë thotë se ish-kryeministri nuk ka qenë pjesë e grupit të PD-s që në nisje të kësaj legjislature. Kjo kërkesë e Gazmend Bardhit për të rikthyer në grupin parlamentar të përjashtuarit dhe ata të lënë jashtë liste nga Lulzim Basha ka krijuar polemikën e radhës mes Kuvendit të Shqipërisë dhe Partisë Demokratike. Shkak është Sali Berisha, emri i të cilit nuk figuron në radhët e deputetëve të grupit të Partisë Demokratike. Në faqen zyrtare të Kuvendit, emri i ish-kryeministrit është në listën e deputetëve jashtë grupeve parlamentare. Por rreth 3 vite më parë, në 13 shtator 2021, Sali Berisha u vetë deklarua si pjesë e grupit të Partisë Demokratike, duke depozituar një shkresë në Kuvend. Por kjo lëvizje e ish-kryeministrit nuk është konsideruar nga institucioni i Kuvendit, pasi në kërkesën e Gazmend Bardhit është marrë në konsiderat rikthimi në grup vetëm i deputetëve të përjashtuar, por jo të atyre që janë vetë deklaruar, si në rastin e ish-kryeministrit Berisha. Për këtë vendimarrje, Kuvendi i Shqipërisë jep këtë argument.
Në datën 9 prill 2024, kuvendi është njoftuar nga Zoti Gazmend Bardhi mbi revokimin e të gjitha vendimeve për masat disiplinore të marra nga grupi gjatë kësaj legjislature. Deputeti Sali Berisha, prej fillimit të legjislaturës, nuk ka qenë antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Të pakënaqur nga kjo vendimarrje e kuvendit, kreu i grupit parlamentar Gazmend Bardhi pritet të depozitojë sërish një kërkesë të enjte në seancë plenare, duke kërkuar që të merret në konsiderat e plot dhe duke rikthyer Sali Berishën në grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Se ka që kryetari Komisionit Parlamentar e Timor për sistemin Tim Servin Saliani akuzon majorancën se po braktisë mbledhjet për shkak për të blokuar pikërisht hetimin parlamentar. Pavarësisht në mos dakordësisë me majorancën në Komisionin Hetimor për Sistemin Teams, Ervin Saljani ka firmosur kërkesat për informacion që do u dërgojnë institucioneve. Kryetari i këtij komisioni thotë se këto kërkesa do të shërbejnë në hetimin parlamentar, ndërsa pati dhe një paralajmërim për administratën e kuvendit. Un kam depozituar dje kërkesat për informacion të konceptuara nga ekspertët e komisionit dhe të firmosura nga unë si kryetari i këtij komisioni, bëj thirrje administratës kuvendit që të depozitojë dhe të dërgojë sot, jo nesër, kërkesat për informacion drejtuar institucioneve, çdo vonesë, çdo abuzim përbën shpërdorimin e tyre. Saljani akuzoi majorancën se po përpiqet qëllimisht të bllokojë punimet e komisionit hetimor, duke u larguar nga mbledhjet. Tarë të propozuar nga Partia Socialiste të komisionit hetimor, pasi kërkuan 5 minuta pushim, fatkeqësisht e them, në mënyrë mirana dhe pinës nuk u rikthyen më në mbledhjen e komisionit hetimor. Kërkonin të anulloj votimi i mbledhjes së kaluar të komisionit hetimor me arsyetimin sa fëminor, po aq edhe qesharak, se kishin qenë në tualet. Por tjetër qëndrim ka Partia Socialiste. Nën kryetari Komisionit Hetimor, Toni Gogu, tregon arsyet pse socialistët kanë braktisur mbledhjet. U largua me dhimbje nga Komisioni Hetimor për trajtimin e të dhënave Teams. Në mbledhjen e djeshme, ishim të shtrënguar që nga anëtarët e një komisioni hetimor të bëshim dëshmitar se si ligji u shkel sistematikisht me ignorancë si një gjë e pavlerë. Ligji që duhet të respektonin për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore na ngarkon ne ligjvënësve që të hetojmë përmes veprimeve procedurale për të sqaruar një çështje të veçantë, në rastin ton veprimtarinë e institucioneve të ngarkuara për mbrojtjen e sistemit Teams, por pa marrë të pandehur dhe pa ngritur akuzë penale. Gogu thot në postimin e tij në Facebook se Saljani nuk ka respektuar procedurën parlamentare, pasi në rendin e ditës në mbledhjen e 12 prillit është bërë votim pa prezencën e plotë të socialistëve. Më duhet të shpjegoj se kërkesat procedurale për informacion që i dërguan krerëve të institucioneve të rinj dhe sigurisë në Republikën tonë kanë nevojë të mbështeten me vendimarrjen e deputeteve anëtar të komisionit. Për vendimarrjen nevojitet votim sipas ligjit, sepse vendimet e komisioneve parlamentare nuk janë si votimet e 5000 delegatëve që votonin të ulur në 3000 karrige, e nga të cilat votime merreshin vendime të njoftuara e të zbardhura muaj të tërë përpara votimit. Që në nisje të Komisionit Hetimor për Teams, majoranca dhe opozita kanë patur përplasje të vazhdueshme për sa i përket dëshmitarëve dhe për institucionet që do u dërgojnë kërkesa për informacion lidhur me rrjedhjen e të dhënave nga sistemi Teams. Çelët një kapitull i ri për ndërkombëtarizimin e universiteteve, fal marrëveshjes firmosur në Vjenë nëpërmjet Ministrive të Arsimit të Shqipërisë dhe Austrisë. Synohet transformimi i Universitetit Bujqësor duke ndjekur modelin e Universitetit Boku. Shqipëria dhe Austria do të rrisin bashkëpunimin në fushat e arsimit dhe zhvillimit bujqësor. Kjo u konkretizua me nënshkrimin e marrëveshjes së bashkëpunimit mes Universitetit Bujqësor të Tiranës dhe Universitetit Boku të Vjenës. Marrëveshja për palët shqiptare u nënshkrua nga Ministri i Arsimit dhe Sportit Ogerta Manastirliu, Ministra e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Anila Denaj si dhe Rektori Universitetit Bujqësor Fatbardh Sallaku. Sipas tyre, kjo është një marrëveshje historike e cila do të sjellë transformim të Universitetit Bujqësor. Nëpërmjet partneritetit strategjik që krijohet mes Universitetit Bujqësor të Tiranës edhe Universitetit Boku të Vjenës, do të ketë mundësi që jo vetëm të standardizojmë programet tona të studimit të tre cikleve, aty bachelor, masteri dhe doktoraturave, të mundet të punojmë më shumë në drejtim të perfeksionimit të kërkimit shkencor, një mundësi fantastike për gjithë të rinjtë dhe të rejat shqiptare, të cilat duan të studiojnë në këtë fushë,
për të kontribuar në zhvillimin ekonomik, por njëkohësisht për të krijuar një potencial të ri në atë që është politikë bërja. Nëpërmjet kësaj strategjie, Universiteti Bujqësor i Tiranës është ndër universitetet e para në vend në Shqipëri që merr përsipër reformatimin rrënjësor të gjithë ofertës akademike. Fal kësaj marrëveshjeje do të fillojë një proces transformimi rrënjësor, duke nisur nga rishikimi i programeve, kurrikula, trajnimi i stafit akademik, si dhe hapja mundësive të reja të kërkimit shkencor dhe inovacionit. Në 4 vite synohet të përmbushet transformimi i plotë i Universitetit Bujqësor në parametrat e BOKU-s së Vjenës. Marrëveshja mbështet Universitetin Bujqësor me financim rreth 3 milion euro, ku përmes programit të ndërkombëtarizimit, qeveria shqiptare do të financojë 1.9 milion euro. Mbi 62.000 fermer kanë aplikuar deri më tani për të përfituar nga skema e subvencionimit në bujqësi. Interesi më i lartë ka qenë për naftën, mbështetja në blegtori dhe bletari. Aplikimet të mbyllen më 19 prill. Mbi 62.000 fermer kanë aplikuar për të përfituar nga skema kombëtare subvencionimit në bujqësi. Sipas këshilltares pranë Ministrisë së Bujqësisë Ermira Gjeçi, interes ka patur për të gjitha fushat, por edhe për bashkimin e fermerve, sidomos për serat. Mund të flasim diku te 250-260 në total dhe duhet konsideruar që minimumi i fermerve është 7. Do me thënë ne i logarisim një aplikim, qëllimi është që fermerët të kuptojnë përfitimet, benefitet që ata kanë nga të qenurit të grupuar. Interes të shtuar për të përfituar nga skema e subvencionimit ka pasur dhe nga bletricit si dhe fermat organike. Numri më të madh të aplikimeve e zë blektoria, do me thënë të gjitha ata që kanë aplikuar për gjedhin të imtat dhe bletët, dhe pastaj vjen prodhimet në sera, sepse bëhet fjalë edhe për si përfaqe që më të mdhaja, kurse për prodhimet organike bëhet fjalë aplikimet deri tani, numri i fermave është më i vogël, sepse janë risi, janë inovacione në bujqësinë shqiptare, është diku te 145. Kurse pjesa e bletricve ishte diku te 4.000 aplikime. Sipas Gjeçit, synimi është mbështetja pjesës më të madhe të fermerve të fiskalizuar, në total në vendin tonë janë rreth 90.000 fermer me NIPT. Ne akoma pretendojmë që do jetë rreth 70.000 numri i fermerve përfitues ose 77% e numrit total të fermerve me NIPT. Ky është kushti i parë që ka të bëjë me formalizimin e bujqësisë shqiptare. Afati i fundit të aplikimit është data 19 prill. Pas mbylljes së aplikimeve do të bëhet verifikimi i dokumentacionit të aplikuesve dhe verifikimi në terren. Më pas, shuma e parave për çdo fermer do të kalojë në llogaritë e tyre personale, duke nisur nga muaji maj. Ndalemi në Kosovë, një tjetër grua është vrarë nga bashkëshorti e brenda pak ditësh, 43 vjeçare, ishte duke pirë kafe pranë banesës kur është qelluar me një plumb pas koke. Klan News mëson se ajo e kishte denoncuar më herët për dhunë, ngjarja e rënd ndodhi në Pej. Një grua është vrarë në orët e para të mëngjesit në Pej dhe i dyshuar është bashkëshorti i saj. Derisa ishte duke e pirë kafen e mëngjesit së bashku me një cigare, mësohet se gruaja është qelluar prapa kokës nga i dyshuari bashkëshorti i saj. Ai më pas ka lajmëruar policinë, të cilët e kanë arrestuar dhe i kanë konfiskuar armën. Personi dyshuar është vendosur në stacionin policor, i është sekuestruar arma e zjarrit me cilën dyshohet që është kryer vepra penale. Dhe një kësisht është ndaluar për 28 orë më urmën prokurorit shtetit dhe brenda afatit ligjor, prokurorit shtetit do të parashtoj kërkes për caktimin e masës së paraburgimit. Edhe në vitin 2021, gruaja kishte raportuar bashkëshortin për dhunë në familje. Njëti ka një akt akuz të ngritur në vitin 2021 për veprën penale dhunë në familje, ndërkaq për epilogun e kësaj akt akuze duhet ta pyesni gjykatën në Bilorën Pej. Televizioni Klan News mëson se gjykata i kishte vendosur 400 euro gjob për rastin. Çifti mësohet se kanë 3 fëmijë. Endira për më shumë se 20 vjet ka punuar si asistente stomatologu në një nga qendrat mjekësore të familjare në Pej. Kjo është vrasja e dytë e grave brenda 5 ditëve. Të premten e kaluar një grua u privua nga jeta dhe i dyshuar është bashkëshorti i saj në Ferizaj. Drejtuesit e ushtrisë izraelite kanë deklaruar se kundër përgjigja ndaj Iranit do të jetë e shpejtë. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken u bëri thirrje të gjitha palëve që të rriqen për hir të stabilitetit dhe sigurisë së rajonit.
Sulmi iranian nuk do të mbetet pa një përgjigje, kështu ka deklaruar shefi ushtarak i Izraelit Herzi Halevi, pavarësisht thirrjeve për përmbajtje nga aleatët që janë shqetësuar për të shmangur një përshkallëzim të konfliktit në lindjen e mesme. Përgjigje sipas Halevi do të vi shumë shpejt, por ende nuk ka një kohë të përcaktuar se kur mund të ndodhë kundërpërgjigje. Ndërsa ne peshojmë hapat tanë, dhe ky lëshim kaq shumë i raketave dhe dronove në territorin e shtetit të Izraelit, do të përballet me një përgjigje, u shpreh generali Herzi Halevi. Iran will face the consequences for its actions. I kujdesshëm ndaj rreziqeve, presidenti amerikan Joe Biden i ripërsëriti Netanyahu se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të marrin pjesë në asnjë kundërofensivë izraelite kundër Iranit. Zëdhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Shtëpisë së Bardhë John Kirby përsëriti se presidenti amerikan Joe Biden është i përqendruar në perandalimin e sulmit të Iranit kundër Izraelit, vetëm për shkak se Irani kreu këtë sulm të paprecedent, të cilin ne dhe partnerët tanë izraelit e penguam, nuk do të thotë se ne duhet të pranojmë vetëm një përshkallëzim të vazhdueshëm në rritjen në rajon, tha Kirby, duke u shprehur gjithashtu se kjo varet nga qeveria e kryeministrit Benjamin Netanyahu, por SBA-ja dëshiron të shohë uljen e tensioneve. Kabineti i luftës, edhe pse jo unik në qëndrimet e tij për mënyrën e kundërpërgjigjes, ka diskutuar disa opsione që përfshin sulmet kibernetike apo ato në infrastrukturën e naftës iraniane. Opsione tjetër janë sulmet ndaj personelit dhe infrastrukturës në lidhje me programin bërthamor të Iranit ose ndaj një prej përfaqësuesve të Teheranit në rajon, duke përfshirë grupin terrorist palestinez Hamas, Hezbollahun me bazë në Liban dhe Houthit në Yemen. Ndërkaq, nga Iraku, për herë të parë pas sulmit të Iranit, sekretari amerikan Antony Blinken u bë rishirë palëve të tregojnë vetëpërmbajtje. We don't seek escalation. Ne nuk kërkojmë përshkallëzim, por do të vazhdojmë të mbështesim mbrojtjen e Izraelit dhe të mbrojmë personelin tonë në rajon. Falëmbrojtës ajrore izraelite, si dhe mbështetjes nga vendet të tjera, duke përfshirë asetet ushtarake të SBA-ve, praktikisht të gjitha raketet u shkatruan dhe u rrëzuan. Izraeli nuk duhej dhe nuk duhet të mbrojtë vetëm kur është viktimë një agresioni. Mes të tjerash, Blinken u bëri thirrje të gjitha palëve që të praktikojnë vetë kontroll për hir të stabilitetit dhe sigurisë rajonale dhe për respektimin e diplomacisë si dhe konventave ndërkombëtare. Gjithashtu, sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin ripohoi qëllimin strategjik të stabilitetit rajonal, ndërsa kërkoi nga palët shtensionimin e situatës por përsëriti mbështetjen e valëkundur të SBA-s për mbrojtjen e Izraelit. Këtë javë dhoma e përfaqësuesve në SBA do të miratojnë ndihmën për Ukrainën dhe Izraelin. Kryetari Mike Johnson ka deklaruar se paketa ushtarake mund të jetë në formë huaje. Dhoma e përfaqësuesve e SBA-s do të votojnë ndihmat për Izraelin dhe Ukrainën këtë javë. Kryetari Republikan Mike Johnson ka deklaruar se do të votohet edhe ndihma për Tajvanin dhe prioritetet e sigurisë kombëtare të SBA-s. We know that the world is watching us to see how we react. Ne dim se bota po na shikon për të parë se si reagojmë. Kemi terrorist, Tiranë dhe lider të tmerrshëm në mbar botën si Putini dhe në Iran. Ata po shikojnë për të parë nëse Amerika do të mbrojë aleatët e saj dhe interesat në mbar globin. Ne do të votojmë për ndihmën e Izraelit, për ndihmën për Ukrainën, për ndihmën për Indo-Pajisorin dhe më pas një mas tjetër që përfshin prioritetet tona të sigurisë kombëtare. Johnson u shpreh gjithashtu se do të respektohet rregulli 72 orësh dhe se një votim mund të jetë premte në kësaj jave. Sipas tij, koncepti i ndihmës për Ukrainën mund të jetë edhe në formë huaje. Ndihma e SBA-s është vonuar nga mosgatishmëria e Johnson për të shqyrtuar një projekt ligj dypartiak prej 95 miliard dollarësh të miratuar nga Senati në shkurt, duke përfshirë 14 miliard dollar për Izraelin dhe 60 miliard dollar për Ukrainën. Vendimi për të kaluar ndihmën vjen mes sulmeve intensive në Ukrainë si dhe sulmit me raketa dhe dron të Iranit në Izraelit, pavarësisht kundërshtimit të ashpër në një kongres thellësisht të ndarë. Ndërkaq, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky u bëri thirrje aleatëve që të shfaqin të njëjtin unitet ndaj Ukrainës siç bën ndaj Izraelit kur penguan sulmet ajrore iraniane gjatë fundjavës. Kur Ukraina u thot aleatëve të saj se uniteti ofron mbrojtjen më të mirë, ata tashmë dinë shumë mirë efektivitetin e kësaj. Ukraina thot se aleatët nuk mund të mbyllin një sy ndaj raketave dhe dronëve rus. Kjo do të thotë se është nevojshme të veprohet me forcë. Qielli nuk mbrohet nga retorika. Prodhimi i raketave dhe dronëve për terrorin nuk kufizohet vetëm nga mendimet. Forcat e Ukrainës po përballen me sulme të reja nga trupat ruse në lindje dhe sulme në qytete të ndryshme dhe infrastrukturë nga raketat dhe dronët rus. Dhe ka qenë gjithçka për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj.